kryemision, mundsohet nga Podravka. Përshëndetje të dashur shikues. Plus minus është emisioni më i ri në Klan Kosova i cili vjen tek ju çdo të diel. Kemi vendosur ta quajmë kështu për faktin se jemi në ditë dimri, në ditë të ftohta dhe përmes këtij emisioni do të mundohemi të sjellim ngrohtësi në shtëpitë tuaja, shpresoj se do t'i arrijmë. Qëllimi i këtij emisioni nuk është ky i vetmi, sepse do të mundohemi që përmes reportazheve tona t'ju sjellim atraksione turistike dimrore nga e gjithë Kosova, disa destinacione ju tashmë i dini, po ka edhe prej atyre që do i zbulojmë bashkë në këto reportazhe. Gjithsesi, brenda emisionit ne edhe do të gatuajmë, do të hamë dhe do të qujojmë ushqime të jashtëzakonshme, të cilat do të përgatiten nga kuzhinierët e restaurantit në Brezovica Hotel. Gjithsesi, nuk janë këto të vetmet, të ftuarit tanë do të jenë shumë special me të cilët do të zhvillojmë bashkë biseda. Po e fillojmë këtë emision me recetën të cilën Mani do të na përgatis për emisionin e parë. Përshëndetje Mani, faleminderit që jemi neve. Tregoj çka ke vendosur të gatuash, të përgatisësh në edicionin e parë të emisionit Plus Minus. Po do të tregoj të gjithat. Sot kem me përgatit tradicionalën e Kosovës, që do më dhon kem pogoçe, pite, gjiz me speca, edhe kem një tomë me muskuj në furrë. Pas kemë na e shtu disa gramë dhe apetitin gjithsesi. Po që ose dilim me hejës, pa ki hop një apet. Po jemi në Brezovis, do të skijojmë, do të provojmë, do të skijojmë gjithsesi. Tregona pak ma shumë rreth recetës me qka du ta përgatisë, është cilat janë produktet që du të përgatisë. Po gaqë është për na duhet mil, na duhet peciv, sod e bukës që i thojmë na, edhe ujë djathit. Kjo është për pogoçe. Me çka servohen? Po ta që tradicionale shkon me gjithat, auton. Shkon gjithat në tavolin, shkon pitja, shkon pogoqe, shkon gjiza, shkon musku, shtu që gjitha për një herë kemë... Edhe nga një pije me gaz, nga një arsikola, na qetsojmë pak. Arsikola më na... Sigurisht. Gjithësë si... Që kemë ngrënë, po. Këtu i kemi edhe produktet e Podravkës, që i përdor në tonë, po, që ashtu. I kemi rizhetën edhe ato tjerat i kemë biberin e zi, to i kemë në hudrën e blurë, shto që do t'i përdorëm i të dyjat. Për ndryshe, Podravka është sponsori kryesori cili e mundëson realizimin e këti emisioni, por nuk është vetëm Podravka, janë bashkuar edhe shumë bashkëpunëtor të tjerë. E kemi To You, një produkt i jashtëzakonshëm për gjithë ata që dëshirojnë të ushqejnë shëndetshëm. Unë e lusë kamerën të fokusohet, sepse kemi produkte të... kemi drithra, kemi qokolata dietale, kemi edhe shumë gjëra tjera, cilat nëse i konsumoni, sigurisht që do t'a keni një trup dhe një pamje fantastike. Edhe me pogaqe bën ka njerë me prish, ka një vikend, po jo me atë pru. Gjithsesi, është koha të aftojmë në studio mysafirin e parë të edicionit të parë të emisionit Plus Minus. E kemi ftuar një personalitet, i cili plakët kur donë vetë. Në fakt e kam përshtypjen që a i kam betë në të një zetat, edhe nuk po plakët. Në rinin e ti ka qenë muzikant. Kur urit pak, u bo këngëtar. Tash, e ka sfidu vetën edhe në prezentim, është bo prezentus, kam betë vetëm edhe kryetari komunës, pa u bo. Gjithësëse, eftoj në studio, publicistin, deputetin, analistin, këngëtarin Robert Berisha. Jemi në Hotel Brezovica, një ambient i ngrot, një pritje fantastike, një akomodim perfekt, gjithë ju që dëshironi të kaloni pushime dimrore në këtë pjesë të Kosovës, e keni Hotel Brezovicën me gjitha, krejt në një. Gjithësësi është Solos, e cila është përkujdesur për komoditetin gjatë intervistës me tëftuarit tonë. Këto mobilje janë fantastike, faleminderit Solos. Mirë se erdhe, Robert. Mirë se gjitha, Maki. Ka kalu një kohë gjatë që po qojmë vetëm në emisionin Robi Plakët kur do vetë, nuk të kam pana për intervista. Ndoshta është bo një vit, ose aty diku? Gati një vit, po. Pse, qka ka ndodhë? Zakonisht, këngëtarët, artistat preferojnë me dalë,
po së fundmi diçka po un pesho edhe po rezistojnë. Që i kemi të ftuar te emisioni jon Robi Plakut kur don vet, sidomos se strada, jon të pritur shumë, po gjetë që kanë po pushu 2 vjet pandemisë. Mm-hmm. E thash po këshyrin mi nxerë që ato pare që i kanë hup, edhe jënë shumë të ngarkum edhe s'po dalin. A, si pas disa informatave, kanë fillu edhe pare me lypë. Me shku në për intervista? Me shku në dhe për intervista. A ke provu ti me ftu në emision? A, unë erdha për 60 euro sot këtë e. Po zbon ma shumë ti, që shumë i lypë ma shumë se sa që bon. Kanë janë shumë në zonën edhe kanë mri qaq nalë që nuk shkojnë më në emisione me të bo ty show pa u pagu. Une kom dalë shumë në për intervista, e kom të pru shumë qaj filimi eme edhe i falenderoj gjitha televizionet që më kanë ftu se ko gjam kanë kry pun mu. Në filimet e mija, jo sekretar të komunës. Po, do të qasim edhe më dalë në këndem. Kështë që u pa ta bo dyqysh se një do kanal që ndërën. Ata të kanë dimu, po ti nuk po ja u këthem pra me të mirë. Do shta ata kanë nevoj me të pas në emision, ti ja u ke këthy u shpinë. Tash që një vjetë, jam të i koncentrum në emisionin teme edhe me pun tjera të mija, kështu që mësë të buna ka të ndërën kanalin e televizorit me medalje o nadin, edhe një pauz. E thash në fillim që kem bitë vetëm kryetari komunës pa u bo. Atë ka shku me ndja ndo një herë? Mu feju. Se thash më s'pjanisat kongën. Se jo, hajde me u fejuat, ka shku mendja. Paj, po valla, nashta direkt martes, se fejesa s'po bojnë mo, pëmdo këtë diqka fejesa, s'po një që po bojnë, në Prishtinë. S'po bojnë, se po dështojnë. Po dështojnë, po thua, direkt martes, me u siguru. Se di ma ke për kryetartë komunës, jo, të qëndrojmë të fejesa, të martesa. A, të fejesa, kështë e kërëtore këmës. Jo, halas dolem atje, prit pak. Që shike punë të në këtë kontekstin sentimental, personal? Që shukojam një këtë emision? Prima, është pasion e profesional? Jo, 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 është plus në minus. Plus minus, ha? Po, pra, plus në minus. E, në plus jemi, në plus jemi. Në zetë se në zetë, po ta qesim edhe një qaj, edhe po të kallin krej. Unë e rëndreni nuk e të rafaj. Mirë, anë në dërko do ta qesim një qajt po Podravkës, janë fantastik, e kemi një shumë lojshmëri qajrave të Podravkës, po qaj i brusnicës në këtë dimër është fantastik. E dim gjithë vetit, ka vitamin C, ka vitamin E, e shumë e shumë vitaminat e tjera, kështu që pjeni herë redrenin e pastaj... Pas redrenit vazhdojna me qaj. Ke marrë ndonjë ftesë prej subjekteve politike, sidomos në kohën kur kanë zgjedhje, fushata, po, ju kanë nevojë për figura? Po, ko marrë, po në e thash. Së, a besën që nuk e di deri vonë se kundit kush është, a denë kështu ministrat, hitë se di cëllë të janë, qkafit të janë, hitë diçka së kanë qefë mi janë asaj po, në janë nina. Së janë të buë, kur gjo që mu marrën e me ta? Me uzgju një ditë si president i Kosovës, për shembull, Kogjaj është një farë ndjenje, besoj. Po qysh sasht, po one pëmënej që e këmë zgjedhë profesionin që e du mas shumë ti, prej fëminis, e këmë... Jojo, po më duket se ke zgjedhë fort profesionin që e do në mas shumë ti, se qatë shumë jetë u ljundru në për profesionin, nuk e ti ku do në mundaj. Ja, s'dalë kur prej muzikës, kur kur s'dalë. Edhe kryetorë komunës të qabu, pjanën e kshashtijat në zyre. Ja, pi muzikës nuk largona. Qka ka me muzikë, pranoj. Keni qenë muzikantë dhe dikur keni fillu me këndu. Okej, i kuptoj se këto ndërlidhen me njona tjetërën. Po qka të desht me shti hun në pun të huja? Pun të huja, kështu si moderator për mërëna? Si moderator, bro. Po, që ajo ka qenë në pandemi që kom qenë në konvekt, edhe njështë që sëm ka njoft nuk e kanë ditë. Aftësit e tua. Edhe ju se kanë ditë atë sensën e humorit që e kom. Edhe e kam po që aty, kështu që pse mësë me bo një late night show, se si moderator këm posë shumë shtirë, edhe alo e kam problem, po me ndihmën e partnerave të mi BASE, agencionin, edhe të producentës, ja kina dollë dyqysh. E thash në fillim që Robi është një person që plakët kur donë vetë.
ti nuk po plakësh. Një mendje po më thotë që diçka... Pasha, ka diçka këtu. Mirë është mu plakë. Leqnia është kur plakësh sukses është, kur të se njës të mërzitën. Valla, jam plakë, që ka lidhe ku me mujtë me mërim, dhe që ato e adinë që mu plakë. E për pamje, e me mojtë vetën, me fitness, me ushqim të mirë, me produkte Podravkës. Edhe... A ka ndo një produkt tjetër, jashtë atyre që... Jo, pa që i konsumojmë çdo ditë? Jo, kur gjo tjetër, e që me ushqim të mirë, edhe po më keshët se ndoshta më të përgjigjë ndryshe. Hajde, përgjigjë! Soma, qaso përgjigje ndryshe po du? Se di, une keshit ta njetën ku më kesh, edhe kom qefëm shti njës me kesh, së mërzit na shumë për sene të kota, e për më duke që ajo është një farë ilaci, një farë recete për mësë më plakë. Na i kështu të doktori, a këshku në i herë? Të doktori ose... jo, përveç dhëmve, nuk kom kur farë, që shtojnë, s'ku bo kur gjodi qka. Jo, së të pyta, a ke bud diçka? Po të doktori, shtu, a ku mbuna i analiza? Jo, miru përgjigje. Tu të nashum për mjekve, tu të nashum për i gjokut. Po do të me bo, se shqiptar shkojnë kjerën e qojnë tri herë në vjetë e qojnë në servese, e kontrollojnë si ti njët diçka në ajse, në farë pjesë diçka, shkojnë e ndreqin, a vetën e lojnë, kështu keq, ma vishtojnë, shkoj valojnë, fantaziu, ku unë djekë mënejt me të, shkoj, pa bo analiza kur. Genetika, unë e pak kështu e kam i kum nga mamit edhe dojve, janë që shtu dokën tri. Për moshën që kam për më nëjë sënë. Qka ke bo gjatë këti viti, përveç emisionin që e ke realizu, e që nuk e qenë prezent në për intervista, që s'kemi mujtë shumë e marë informacionin, dhe pse ta shërjetet sociale e ka një farë roli, sigur se media, po ashtu se po e mësojmë kretë kush që ka po bënë, ke majtë mbramje muzikore ko gja shumë edhe e ngarku, po më duket i ke ndjerë që ato dy vitet e pandemis. Si kolegë të mi. Pak po, jo morë kjo puna emisionit, ko gja në merë ko, edhe po do të me qenë i angazhum të ankohën, edhe me koncerte, edhe me otime, kështu që e ku mbo një pauzë që mës më bojt te për të brene për edhe në për televizionet tjera. Nuk kom ne farë kontratit që s'kom drejt me dalë, vëqë vetë ja ku më dhonë pak një farë pauze, besoj që në 2023-ën kom e qenë pak më aktiv, mi shku që atëm veqë në kanë ardhë, ty së mi me thonën e jo, se ti na ke ardhë, kështu që ato e rëna. Faleminderit shumë. Edhe është emision për ushqime, për çapo diune. Po, do të flasim edhe për bukuritë natyrore, dimrore të Kosovës. Po. Dimrore, them në kuptimin që kemi shumë atraksione turistike që dikush e di se ekzistojnë, dikush nuk e di se ekzistojnë, nuk i ka vizitu ndonjëherë, kemi reportazhe që zakonisht në këtë emision kemi vendosë të sjellim nga një vend turistik dimror në Kosovë. Kështu që po ndjekim bashkë se cili është destinacioni i radhës dhe rikthehemi e vazhdojmë bisedën bashkë. Një grup prej 60 vjetave nga hiking njëri, kemi vendosë me ardhë të guri i Dhis në liqenatin prallor. Para se me unis, i kemi disa regula që arsa, si krye guida, ka me nga tregu. Ju lusim shumë me rujtë natyren, mos me gjujtë mbeturina gjatë rrugës, qoftë se jeni duhan përës largonu pak prej grupit, mos peni ofër njerëzve duhan. Qysh po mundeni me pa, borë nuk ka shumë gjatë kësaj periude, për atë ka qenë shumë letë e qasëshme që ne sot vimë dhe të vizitojmë. Veni që mas shumë të vizitohet gjatë vitit në Kosovë, është një pik atraktive turistike që gjendet në cepin ma perëndimor të rrugovës. Kemi ardhë këtu
me e përjetu dimnin, me përjetu lishenin e kuqishtës, i cili është i ngrim, edhe në të cilën mund është me hec pa problem. Grupi ka fillu me vazhdu pra në gurin e dhis, ku prej aty do të kemi mundësi me pa shumë pika atraktive të vjeshtëve trugovës. Unë i bëjtiri e gjithë të rinjive që sa më shumë të dalin në natyrë, ta vizitojnë natyrën, ta mësojnë Kosovën, në atë mënyrë e dojnë natyrën ma shumë edhe e ruajnë atë, gjithashtu ta mbjellin një dashni për natyrën edhe në brezat që vinë, në mënyrë që ta ndërtojmë një kulturë të ruajtjes edhe mbrojtjes natyrës. E aty ma ndehin edhe shumë të mira tjera, si shëndeti, ndihemi ma të lumëtur, krijoj ma shumë rreth shoqërisë e kështu me radhë. Pra Liqenati është një ndër 230 pika atraktive në Kosovë. Po flasë për bjeshk, pasi Kosova ka shumë bjeshk, ka shumë vene që njerës të mujnë mu mahnit. Pra Kosovë keni shumë qka me pa, shumë bjeshk, që asë njerës të që jëmë bjeshkatarë nuk i din të gjitha. Pra kisha inkuraju të gjithë njerëzit që dojnë me pa Kosovën, të vinë në ndonjë nga ecjet e hiking njerit ose shoqatave shumë të qekove të fundit ju në formu në Kosovë, që t'i përjetojnë këto bukuri që egzistojnë në Kosovë. Pra, ne nuk kemi nevoj me shku në Zvicër, Gjermani, në Itali, të gjitha i kemi këtu, edhe të gjitha janë të bukra ma shumë se tjeta. Shihemi në ecjet e radhës. Robert, sa shpesh shkon mal në kohë dimri, sa skion atë pëlqen si fillim skijimi? Po. Ose ndonjë jo, lloj tjetër? Tash më s'pëm pyt a... I sporti dimron. Po. Se ketë pysin a me skija, me snowboard, dhe? Se jo, dyqysh skijat janë art. Snowboard diqka se di s'kom provu kur dhe se besej që e provoj në herë, se sa ka të më bëst. Shonsa s'ki profesional, me profesionist me konë, pa orëzu. Edhe aty s'më shmërzu ndryshe, veç me bëth. Kështë me prapanitë, se kjo është aroma që si jena me vizion tërë. Nuk jenë robi plake, t'jenë plus në minus. A bënë më të afrube që të bakë më afrë të qysh? Hajde, urdhno, urdhno. Edhe gjënatë... Se pas ke vendohë, son të me shku shkrum. Gjënatë që se kene bëhë që të emision që se kene gjeru në Brezovic, kene mujtë me gjeru. Po kemi mujtë, e mërtet, kemi mujtë. Plus minus e ku ajam në emisionit. E po, skijat, nuk kam ko dhe shumë shpesh me vizitu malin, po dy ditë kështu në mujtë. Dy ditë në mujtë, gjithmonë ike puna jonë që është ne për klaba, ne për diskoteka, ne për këto shisha lounge-a që kënoj, one është të me sene dhe one kam qefë shtu, do vilë nuk kam, po qështu me qëra. Halo, s'kem ri me bo një vilë? Jo, se... Se? Po, edhe me mri, s'ki ku e bënë, e ke po që e kanë bo Brezovicës. Tash nëse flasim... Po, për shambull, mund është me shku në Keqekoll, me bo... E në Keqekoll, po, në Keqekoll, pa ku ka problemi. Në vonë e fshiva një foto e se Instagramit, kështu i kum hi, edhe... E kum pastru ko gja. E kum pa. E kum pastru ko gja. Se? I ke pas, do foto të bukra... Kur them të bukra, gjithmon e bukra në nënkupton gjinin e bukur. I ke hek, nuk janë. I kum hek, i kum pastru në Instagramin, kër i kum hap para 6 vjetë, e kum hap privat të kona dhe edhe fotografi të vajzës, kur shme pas të një të vajzës edhe të ndjerës të mamit, kum pas shumë, edhe
e kum lanë, veç ka një e kum lanë edhe vetëm me koncerte, me tash është punë, është Instagram, është pjesë e punës. Kështu që, kur e kum pa dhe një video aty, se më ronë men, që tha për kryetarët komunës, zdi ku i pa ta bua të fotografi kështu profesionale, që mu ka ndasht kështu për koncerte, edhe me një vend qash mu doke vetja si këta që i qecin e për billboarda kështu para këtyve për kryetarët komunës, që apo dihune, zdi qash mu pa teke, pa ta shkujt poshtë, votomni dhe numrin kryetarë komunës ke qekollës. E pse bashkë qekollës? Se dim se ke qekolla në patron me, që shtu dhe një fare emri interesant. Kështu që nuk e di, se di edhe e më kone herë dhe është ven i mirë me bukë shtu vila. Është ven shumë i mirë, është ven fantastik. E përmendi Instagramin, përveç që është shëndru në biznis, sepse shumë po e përdorin për këtë. Ju shpesher postoni, bëni edhe postime humanitare, në kuptimin që dikush ju kërkon me postu diçka që ndihmon qoftë duke dhuru gjak ose me ndihmu familjes çdo qoftë. Që ka nevoj dikush po gjithmonë ne i kum bëu këtu me shumë qef dhe në storyt edhe shpresoj që i kanë ndihmu ato postimet tona krejt që i bëjmë na për ata njerëz me nevoja. Rikthehemi te i ftohti te Bora te Brezovica, ata që dy ditë në muaj çdo pa orë, aty në night post edhe me pushu me. Ku zakonisht përveç Brezovicës, a ka ndonjë destinacion tjetër që shkon për të pushuar? Shumë vonë këmë qenë që tash, të i bojmë pak reklam Jezerc, e kurse këmë ditë që ka kështë qatë shumë restorane dhe villa te për të bukra kanë bojnë, një që të qilë shuar me qëra, edhe këmë kalu te për mirë, nuk e di me nalësi sa është, veç njeri si të delpi qytetit i Prishtinës, edhe kur është ingargum që është me uthime edhe me koncerte, me sene, pështon dy qysh, me art poster. Me kënd shkon vikendeve ose jo vikendeve s'kam mundësi, po me qikën. Zakonisht qikën e marrë kështu kur është edhe ajo e lirë, kur s'është në shkollë. A i pëlqen skijimi, Rene? Po, Rene, me 3 vjetë që e kom su, me kështu me personal trainer në Bulgari, edhe shkojmë gjdo dimën, edhe i ka hinë qef shumë, tash është një skijatore shumë e mirë. Vjen me mu në altë atje. Jo, është të poshtë, së është fillestare. Okej. Së është mosha ma e mira, dhe në 3 vjetë që 4 vjetë që stutët heqë pa ato shtagat, një 2 vjetë, ma një stutët, a me fillu grupim kër i shatë dhe qështu që i marim personal trainer rëstë, si do mësë se kanë bu pare shumë, edhe veshën mirë kështu këtë firmato, e gatë 40 vjetë gruja me personal trainer stutët a janë, po këtanë. Ani, ma mirë vonë se kur? Po, ma mirë. Me provu diska tre. Së fund, mitë kemi pa që poston shpesh fotografi me Rene, sigurisht kalon një kohë bashkë dhe prandaj vjen edhe një fotografi për me publiku. Sa po i dedikohësh Renes edhe ajo është rritash, po besoj që keni fillu me u bo pak si shok edhe... Po, Rene, në fëtash klasa dytë edhe shkru në... Me diskutu tema, me po mua bet. Oshtë. Qysh është jeta si prindë? Se prendu në nuk e di thmiti ku më darë gjithmonë edhe i dushëm, e letë mu temën. Është në shkollë, e në për kurse, në piano, në balete, në karate, është shumë ka energji, në ka përndgja mu, e nuk nalët loqka. Po, une ditën s'kam pun ditës, që ato s'po du mu bo kretari komunës, se ma një ditën du në mu angazhu, edhe veç në mërami e mizonë, kështu që ditën e marë, e pres për shkollës këtë këthejet edhe jemi bashkë ka 3-4 orë. Kështu që e shosh këgja shpesh e shadim. Nështë ta prind tjerë që kanë pun ditës e lodhën kër këthejen duen me pushu, nështë ta ma pak rinë me thmi, se sa une që nuk jetoj me ta. Unë e ditë që krejt të kishim pyt, kështu që s'po i ndana asun kësaj pjesës të shqiptarve që të pysin, kur do të bëhesh baba për herë të dytë. Me që me femna s'po të shkojmë punë të mirë, kështu që të regojmë kur e kini atë me bua dhe një fëmijë tjetër. Me kërë me bua të mirë, në e që s'po të shkojmë punë të mirë. Kjo ishte me ironin kjo s'po të shkojmë punë të mirë, se... Se di, se fantazia të shkojmë. Ma mërmeni që kur ma mirë si ke pas. Se di. Sa ma pak qa që ma shumë, thonë. Ka orë koha, ka orë një kohë me... Mi pos... Përmënoj kushtet. Mi shkollu, për para për mdojë këtë si kanë këqyrë qëto sene, ja i kanë posë kushtet e mira, dhe në Shqigoslavi, kanë bo shumë thmi.
një me pas të shëndosh se te lasho bo kjo punë. Ma ki, ti i ki dy vajze i ki, apo? Ti rujtë zotim. Falim djerët. Adhe më pëtham, nashta minimum 2, po në maksimum 2 mi bo, i shkon mirë, po se di. A kështë pas qef me pas një djallë, si jo, kisa ma e jo, madhe? Jo, kërë se kom pas, anë i bile për vajzën jo. Tem, jem gëzu shumë. Që qikë të qyshtë edhe na jemi tre vlazën, na motërës kemi pasë dhe shumë kom vujtë që se kam një motër. Nështë kësha të shokë të qyshtë ata që shumë kom të lidhë me motëra, e vetë ke diqka që me vesh, apo me vesh që të anë i këni. Shë qërë që e kam. E për djallë diqka së di. Shqiptarët e kam, pa këto jove shqiptarët, krejtë kanë qefa, adinë se. Ta morën bëjemnin e, adinë nuk qikat kësha, adinë shkojnë. Qka eshe René në të ardhmen? Qka kishe do ashtë ti René me qenë? As neve s'na kam përzi print. Kur, po, e di, guptoj që as ti nuk përzihesh, po dëshira veç... jote ku kishe qenë. I nje disa profile të muzikës, të televizionit, ashtë gazetaris. Po. Kështu që a kishe do ashtë me qenë pjesë e këtëne, a kishe do ashtë me qenë doktoresh, pse jo, ose... Po, edhe ajo është bëllë punë e fështirë, dëqysh, me po njerës të smutë, adine, nuk e kanë letë doktora. E mora se shampu, se kemi edhe profesionet tjera. Kështu që, se di, është ka shumë talent, si për muzikë, si për aktrim, si për shumë është funny, për moshën që e ka sens të humorit, e po pikturën mirë, në është të spëdis pikturë, shkrimtore, qka do diqka veç, muzika është e lëshme, të na dhe nuk paguat, se me dhezë me posë fatin e Dua Lipës e Rita Orës, edhe në jashtë dikon, jashtë shtetit, po këtu, japim shumë e smarim. Hargjosh, ne për koncerte, ne për udhëtime, ne për këtë, dhe nuk ka që shpaguhen për mënej jashtë Kosovës. Nuk është se lanson shpesh projekte të reja muzikore, lanson rral, më shumë i fokusum të mbrëmjet muzikore. Kur do tjetë projekti i radhës dhe a do tjetë ndo një bashkëpunim, a do të vishme ndo një single? A kemi ndu në shta edhe me realizu ndo një album, pse jo? Albumin, bravo mi që e për mene, album s'kom, edhe një vjetë këmë bo pauzë për shkak mamit që ka ndru jetë, këmë dashtë mësë me lansu asë një kongë, edhe fix kër u bënë një vjetë, e lansova kongën për mamin, me një tekst shumë të mirë, edhe tash është koha me vazhdu. Projekte, s'këmë bëhë shumë kongë, shtu s'këmë lansu se këmë ka morë shumë kohë dhe emisioni, edhe pandemija, shtu që këta të u bënë në bashkë, që tash e kam në albumin të e bo, jenë 8 kongë, komplet treja, besoj që një 2-3 prej tyre kam i zgjedhë dhe mi bu me videoklip. Edhe a ka bashkëpunime? Bashkëpunime jo në album, asë një, a kështu kam bashkëpunime, disa oferta e kam, në Shqipëri. Okay. Edhe një kong shumë e mirë, Stine, kangëtari, që e ka bo për grunë e vetë. I kemi pas në emision të dytë, edhe ishë një shumë një kangëtare talentume, shumë e mirë, edhe ajo s'kishë lansu shumë kong, kështu që e kemi një duet që e ka buaj tekstin edhe melodin. Fantazi. Edhe që kështu. Unë jam me bashkëpunimi është me Grunë Stines. Me Grunë Stines, po se ajo kënon pak çështë më folk. Edhe në këngëtarët e llojvit edhe që kënojnë folk popullore, nuk janë të buar edhe shumë këngë. Bojnë kësi llojva dhe i qesin se na kemi kështu me edhe dasma dhe mramje, na i kënojmë këngët e secilit. Im lidhim krejt hitet edhe bën një repertuar. A këta që janë playback singers, këta qares kanë palansu shtyën me njën i tjetërin se konkurencë e modhe. E kuptoj. E përmendit disa herë në anën në emision sat, po të mungon në anën? Shumë. Më të qenë shumë i lidhën me mamin edhe si qdo prendë që ju mungojnë po mënoj fëmive kur ndrojnë jetë, po me mamin këmë qenë te për i lidhën. Ditën unë e s'ku mujtë me thina e shokë se ketjen e për puna, ashtu që me mamin ku dalë, ku pi kafe, ku bu ma betë. Para se të shkojmë të intervistat të cilin e kemi quajt akull, Robert, sepse e kemi vendos her me të ndze e her me të ngri, unë eftoj Manin, i cili ka përgatit
një pogaqe dhe recet tjetër, po që ajo pogaqe po ma bon me sy prej qdo manit lutem, na e sill ma shpejt të shijojmë recetat. A, po bon fitness hala, Robert? Po, po vazhdoj me bo, verës nuk kam mundësi, po prej shtatorit kom fillu, s'moj pa fitness. Po, asum pa pogaqe, hitë s'moj. Jo, a? Jo. Une nuk nga shumë nërshqem, unë i ha krejt. I han krejt? Se... A ki ndo një djetë kështu që i përmbash, për shambull, vikend pogaqe gjatë ditëve t'javës? Para dite, mas dite, mu i me hongër brumna edhe nuk shtoj pesh. Ose me shkum fitness, une bi. Po. Kështu në pesh, po, vetë genetike që shtu është. Mani, falimderit shumë. Pogaqe po duket fantastike edhe specat në mazë. Wow. Po mojnë që të njoni gjahel të kërkanion që të. Me spanaq, oho. Që një sy, një si njështë të djekës. A i njëtë ishtu? Urdhno, Robert. Spicat. Jo, në qehre nuk i njo. Cëllën pyti ma bënd të porën me dita me hongrë spesa ju. Jo, kemi fillu me jetë letë dhe është për ushqimin. Po, lërështë. Wow. E të mi bofë mirë. O, zotë. Falim deri shumë të lumëshën. Komës edhe pa komës ke mujtë mi bote këto. Këtë dojnë lupshë në durët. Në qka ka nejtë këtë. Unë e di që kur t'i hajnë që to s'kanë me na majtë komët. Të thua. Okej, Robert, nëse je gati, e ma ndej... Po i bim bukës, da. I hashtë kamerave. Okej. Supa, a hahet, a pihet? Supa, hahet. Po, ka fundi, a dina dhe kur t'met. Ashtu, gjithmonë ku bosi i vogël, ti qysh smërësh me mjaz do ket pas, mos pa drafkës shikan ato të mira. E pi. E kosi? Si thot. Kosi hot. Edhe kosi hot. Jogurti pihet po. Kosi, okay. Ke çka e merr me luk hot. Mirë. Okej. Okay. Nëse do të ftonte një regjisor për të luajtur në një film, cili do të ishte kushti që kishe kërku me ta plotësu? Oh. Normal pagesa më spori, ish dosh me kon tipik shqiptari. Po gjatë, po dhe se... Pare, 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 pare. Për që përjetujem, për që përpërnujem. A i ke bo milionat, ma ndihim të regon për përgjigje, se... Veq edhe 999.000 për vinë. Qa të tjera që i ke bo, i ko me dhonë. Jo, milionat. Hajde, kushti që kështë e kërku me plëcu. Po me madhone e rëllqit që më shkën su në aktor nuk jam. Po ti ashtë moderator si, po... Ama që edhe, po shitët, dhe ko gja po kopun. Cili në rol, kime në alion pa bukë. Jena emisioni ma e shikuma, e din ma ke. Kush po të fatë? Kush ka rajtë, kush ka mashtuve. Tregoj kur të publikohet, kur të lansohet, po. Ose kur të transmitohet, emisioni Plus Minus. A, Plus Minus, po. Ani dhe, vesh për emisionin tonë, fjallë të mira kemi shumë. Po, e di, prandaj, kom fitu. Falim derit shumë. Edhe thash, moderator, kur s'ko më bo, po, më ka një mu që ajo, muzika, piano, po, sensi, humorit, qështu. Qa ko trenaj se më kjo? Prit, trejat e dhja si janë interesant. Kushti kish qenë, po, be madhon një rol që më kish shku diqka, për shambull. Për shambull? Paj. Si... A kishe mujt me lujt rolin e taksistit? Taksistit, po. Se vëzis mirë, edhe taksistit kisha po problem. Baler? Bageristit. Bageristit edhe të bagerit, kështu, asë i po, loj, pa kur farë problemi. E balet, a kisha pranu? Recepcion s'kisha pranu me përnu, recepcion të hotelit, mjekë s'kisha pranu. A disa atë mirë janë stafi i hotelit? Shumë janë të mirë, po që e përshamë s'm'kish shku. S't'kish shku. Po, i kishe njekti njerëzit që kishin. E qasë i bakë, s'mu zemë që është në kishishti, ata, dhe kime lujt, 3 sekunde e ki krejt bre. Okay. Me këti me morë qëllëtën mja dhëmë dhe kujna, a këtarë s'ko më qëllëtë, a këtin me kortë. Shkojmë të pytja tjetër. Shkojmë. Vendi maj që ditë shumë. Keqe kulla. A bom bërë më ongërë dhe gjatë? Jo, jo. Kështu? Po, po, po. Tërpi, bom, po, ma ndej nuk përgjigjësh. Arë se to është jetu hongërë. Jo, hajtë. Së është kultura dhe me fulle dhe me hongër, po... Po, hajdi leje ma vonë, shtofet pak edhe ma ndi pojmë. Ach, të vonë, këllë këllë. Vendi maj që ditë shumë që keni urinu. Që kom urinu? Po. Vendi maj që ditë shumë që kom urinu me një parking një restoranit në Cyri, edhe më kanë denu... Jo, faktikisht së më kanë denu, se që loj një police shumë e mirë. 3 orë kom nejtë në qatë restoran edhe sarë kom shku të vecija o kom në zonën. Edhe
kemi najt pak si ma shumë edhe kemi pi edhe, edhe mu dasht me dal jashtë. Edhe jom dal jashtë në parking, terë, kur gjyqë, një farë restoroni, me një farë lagje. A të nesë më shumë kërkush. Halo, pa e më shelë patentin, ka orë, kanë orë dy kere të policisë. Jo, i shala. Një bjonde e bukur, një policë e bjonde e bukur, po. Ja nisi, pasi spasirën, tash jo, lërë, sli me folë, anglesht, lutë, po. Tash e kom një problem, tash dhe pi doktorit, nuk gudzoj me duru, që henë, të kuftë e lirëve, se ja, unë s'kom faj, tash edhe mu dasht jashtë. Keshën, edhe tha, a dy kusht ka lemrua, peshe që dritonin, që atje se atje krejt, zvisra është plakat. Po, e. Të s'kan që me bo. Të kune e me më thire e plaka, hajde këtu, e me lemrën policin. Edhe, po, tha, dënimi është dykon 700 franka, tha, po, pështove, kësa e radhe, që këmë ka dhe kusht veni shtu me që dhe cimsh. A provove me nëzirë një 20 që atje? Pa që me nëzirë ma përpora. Po, ti shasë paske paske. E të mila e polizia një 500 franka, dhe që si njerit që dhe që mësë paskën po kur. A di që e ka bua jo, që e ka bua e Kosovori në Shqipni, ku e keni val vecen, e, ja këtu e kemi, tha, po është i qike vogël. Edhe kë pret, dy ora, i thot, a shkove, thot, po të janë the që është një qike vogël aty mrena. Jo, latë, këmë thonë kështu është pak e vogël në seja, po dhe... Barceletën e mendova ma vonë, po gjithës e si fanë djerët, na tregu një tjetër. Hecë të kam prish këto make-up, ishë më stanim. Se, e pata edhe një pytje tjetër, kur jemi të plakat në Zvicër. A i kështë vozit një vetur që e ka vozit vetë një plak në Zvicër, një dy mujtë ditë. Kjo është bash është shumë fore pa lidhe dhe shpesh e përmenim ishë një plak e ka vozit. A që ato plaka, si të qunë, më nxez, kjere gazje, o, atër asë nuk e nëzin, kjerin atë. Qka, a di qka du të me thonë një femnës, që... Që 10 vjetë kur s'ka pas aksident me qatë kerë. Hajde. Shikozit, shtë në dytën, se në vishme të porën, edhe normal që zvjen dhe i të aksidenti. A po filloj me gjerime? Po po, filloj kur tush. I kemi qitë punë regjisorit me e prej një pjesë. Cilën? Nuk e besoj që ka vërshku krej, jam e bintër. Mos gaboni me prese, malojnë. Hej, a i kom shmin ka të mirë? Shumë mirë i ki. Vazhdojmë. Nëse kishe qenë femën, a e kishe refuzu Roberti? Në tisha qenë femën, me refuzu Roberti në gjenohë, me refuzu Roberti, në serëz është të kam. Roberti, qëtën me kesh, din me dasht, kur bajat zbuat Roberti? Të pyta, a ma mirë në emision tëndë, a në emisionin tëmë? Këtu jam mësafir, normal që kur jam mësafir, gjithmonë është e një vetën ma mirë. Ma mirë, okej. Se po më duke është pak si në sikletë, më ndajtë pita. Jo, bashkë të shushirova, kërë rrushimi, ku për di që ku me hongër. Kush është mësafirit që me zike prit me e kry intervjistën me to? Shumizën i këna pas të mirë, edhe s'këna pas në që se mësafir që... Hajde, ka asim mësafir, ka. Po, edhe me kondi, kush të taman puna me përmenë, se ma ne mundet mu jëndu shpat kasafi, thëtë, pëse ke fojnë. A e përshëndesim se o kondi të e për i mirë. Jo, këtë kanë qenë të mirë. Kanë kishe pas qef me eftu në emision, po që është fështirë me të ardhë? Me ardhë, po krejtë që to që po kënojnë dhe që kanë bu emën dhe duken mirë, kisha pas qef mi pas në emision, se kanë që ka të regojnë, që ka të reja talente, Dafina, Tajna, Melinda, po jondre dhe do artist mirë që jondre dhe talenta, edhe moshkoj dhe këtë, po, se e kemi bendin e mirë, kanë mundësi me të regu vetën aty, se shumica prej të në edhe kënojnë për në me mirë, kështu edhe live. E që to, edhe besoj që kam ardhë, koha që, dita që kanë me pranu me ardhë. Atë përgjigjemi tash ma shkurt se na shkon minutat. Hajde. Cili është emri ma seksi që e ke dëgju deri tash? Emri ma seksi? Gafur. Pse Gafur? Se di. Qka ka këtu seksi? Vete Gafurin. Ja, s'pas në qare, pa e pit Gafurin që pas ka bo ka qënë për shtypje. Emën, e dita që po t'interesën për femën, e isem kështu në emën, po
Ko emra të shumë. Jo, që shkoj ty mendja të femna të shtjetër, unë nuk mendova. A vish emën, a seksi po. Okej, gafur, që ndronë të gafuri. Nëse do të ekziston të mundësia me rikthy jetën nga e para, qëfar kishe ndryshu? Nëse kishe të ndryshu? Po, cigaren se kësha njës me pi. Okay. Shumë probleme me lanë, kështu që vitë cigaren se kur gjë tjetër. A të marin njerëzit seriosisht në jerë? Mu? Po. Po, se do mos kone fundit. Po vrejsh që je bo pak ma serios. Roberti, a din, a ja qëllon? Din. Din? Qka din? Thonat. Mirë. Cilin këngëtare kishe largun nga skena muzikore? Ja kështë dhonë pasaportën, jo të Amerikës, ajo duhet, po kështu, edhe i kështë dhonë vazhdo. Graj Pelis, se si ti për këtë punë. Sa herë flasim për muzikë, unë e flasë gjithmonë si muzikant, e jo si këngëtar. Kështu që ka plët, jo veç një ka plët, po kush jëmë une me qitat emën, me dëshysh, kishar shumë keqë. A ti i pëlqen e dënë, po flasë se moshkë i ka këgja këngëtar që veç i ka një kësaj pune. Thot në shtë nëzohë femna, se se bëjë përpore. Jo, pa shazotit. Jo, femnat janë edhe kënojnë mirë dhe dukën mirë. A moshku ka vlatë që se kanë venë, atë për që ka lidhe. Në muzikë, a je Messi apo Ronaldo? Në muzikë, a je Messi apo Ronaldo? Futbolist janë këta dytë. Po dhe si futbolist, e di që janë këta dytë futbolista, po futbol nuk qyri që ashtë shumë, po se di Messi më pëlqenë ma shumë. Pëlqenë, pëse të pëlqenë? Si sportist, si qysh luna dhe... Okej. Messi. Për çka ndihesh krenar? Për çka ndihem krenar? Ndihem krenar që jëm punëtor dhe jëm konë gjithmonë punëtor me 13 që akum njësë me punu, edhe ku më bo shumë të mira, ku më një mu familjes edhe kujtë ku mujtë, edhe ku shti shumë njerëz me kesh, edhe për qëtojmë krenarë që jëmë që si tipi. Për qëka të vjenë mare? Mare? Paj, s'po di, me konën e forti marës, nuk e kësha pas edhe emisionin. E kuptoj. A, kuptojnë, kështu që mare së në vjenë, kur s'ku më bu diqka që me një vetën keqë dhe me thonë mare. E fundit krejt, a e ki ndërmend me u plak me qëto vjetë, a ke me ndu me i ndru në i herë? Me qëto mend? Mend, po. Po, me qëto mend. Njeri ndrën, kështu pavedije vetë ndrën se mosha dhe krejt, po karakterin se ndrën. Kështu që nëse së bëjt dëm, nëse si bëjt dikujt keq me qëto menë që i kom qështu që... Kisha nejt me qëto, s'kisha ndryshu. Mirë, Robert, unë uroj që të plakësh kur ti donë. Faleminderit shumë. Edhe qysh ti donë. Faleminderit shumë që ishe në emisionin Plus Minus. Besoj që i kem përqu energji pozitive gjitha tyne që nga ka ndjekë në situatë të klanë kësovët. Unë edhe që kjo Miza, përshëndesim ti. Në dzehtë këtu përsa të agarë. Kanë qef edhe Miza për nëjtë në ertë pasër në Brezovicë. E vërtet, Robert, faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Faleminderit edhe Ana Veseli, e cila është përkujdes për veshën time. Gjithsesi, ne do të qihemi bashkë sërish javën tjetër. Deri atëherë, qofshi mirë, me shëndet, natë mirë. Ky emision mundësohet nga Podravka.